Okay, do të shkojmë në një lidhje tjetër, do të flasim me kolegen Albana Beko për Shqipërinë, e cila sot në mbrëmje luan një ndeshje të rëndësishme përballë San Marinos, takimi i tretë kualifikues. Të sirë situata vjen pas një humbje me Anglinë, ka pasur edhe shqetësime sa i përket lojtarëve të dëmtuar, por edhe me mungesa për shkak kartonësh. E vërtet, Drilon, nuk ka arritur që ta ruaj organikën me plot 28 lojtarë, trajneri Edi Rea, sikurse edhe i kishte të ftuar të gjithë këta në nisje të këtyre tre ndeshjeve të marsit. Ka pasur largime, për cilat edhe kemi folur në ditën e djeshme së bashku me kolegun Altin Sulce, sikurse është thënë, Florian Kamberi është larguar nga grumbullimi për shkak të një dëmtimi, ndërkohë nga ana tjetër, po ashtu edhe Nedim Bajrami është larguar që ditën e djeshme, Odise Roshi, i cili ka qenë në pikpyetje, është stërvitur edhe dje, por edhe sot, ka pasur sot një seancë stërvitore që ka qenë e mbyllur për mediat, një seancë e fundit për të marrë ndoshta edhe porositë finalet të trajnerit Edi Rea lojtarët. Duket se do të ketë disa ndryshime. Ditën e djeshme që me daljen në konferencë të kapitenit Hysa ju kuptua se Trit Berisha nuk do tjetë në port në këtë sfidë ndaj San Marinos, do tjetë Tomas Trakosha i cili do të startoj. Po, surpriza në sulm është diskutuar shumë për shkak të mungesës së golit edhe me Anglinë, por edhe paraqitjes me Andorën. Ndoshta mund kemi një sërish uzunin. Po, përflitet që mund t'i rikthehet trajneri Rea sa i dyshes Manaj Cikalleshi, ndoshta një skem që i ka funksionuar së fundmi, kështu që duke qenë se pa që treshja e sulmit në ndeshjen me Anglinë, që ishte Cikalleshi, Broja dhe Uzuni, ndoshta nuk ditën të koordinoheshin shumë mirë me njëri tjetrin, mund të rikthehet skemës së vjetër. Dihet që skema do të jetë 3-5-2, sikurse zakonisht luan trajneri Edi Rea, ndërsa mendohet dhe përflitet këtu se Odise Roshi po ashtu do të aktivizohet në këtë ndeshje, megjithatë nuk pritet që nga minuta e parë, duke qenë se ka pasur disa shqetësime. Nga ana tjetër, mendohet që atë rolin e organizatorit mund ta ketë Kallaku, Sherif Kallaku, një lojtar i cili, sikurse e dim, është një prodhim i kampionatit shqiptar. Një detaj interesant që do doja edhe ta ndaja me ju në mbrëmjen e djeshme, teksa ishte edhe seanca e fundit stërvitore. Ekipi i San Marinos sapo kishte mbërritur edhe do t'i duheshin vetëm pak minuta për të futur në seancën stërvitore. Aty dëgjova disa prej lojtarëve të cilët po kërkonin të konsumonin cigare. Diçka pak e çuditshme. As pak një veprim as pak profesionist Albana. Pikërisht. Kemi gjuar lojtarë të mëdhenj që kanë qenë konsumues të duhanit apo edhe të alkoolit, megjithatë duket disi jo normale që të konsumohet pikërisht. Kjo do të jetë më lehtë për futbollistët tanë. Stërvitore, pikërisht. Madje aty ishte edhe një zyrtar i UEFA se Albana nuk e di, e ke zbuluar kush nga lojtarët e San Marinos pinte cigare. Dhe ishte interesant si lajm. Të jem e sinqert, jo, sepse ishin një grup dhe në momentin që zyrtari i UEFA i tha, po, zyrtari i UEFA si tha që kini kujdes, kjo vajzë është gazetare, por mendoj që nuk do ta kuptoja sepse po fliste në italisht. Nuk e din San Marinese që gjithë shqiptarët kuptojnë italisht, që kjo ka qënë si panoram, ishin kryesisht me shpin të këthyër, kështu që nuk ka rita do të ti identifikoja. E qartë. Mirë Albana, kemi mbritur në fund, të falenderoj për këtë lidhje, të kemi një paraqitje pozitive të kombëtarës sonte në mbrëmje me San Marinon.